sepse këto të qojnë, motivi, shka që nëzitja, kjo o ajo, por në rëthanat objektive, ka diçka, shka, që, që në momentin e parë, për lësje ka pas dushime. Po, po. Dhe ka vepruar, ka vepruar shpejt. Pra e shpej. ka pytur dy herë, një herë në vëndjarje, si ka raportuar, dhe pas taj kur është thirur prap, ka dhenë versionet në dryshme. Dhe përveç kësaj ka bërë lëvizit të suditme. Po pra, fëmijet jabin, një një sekundë, fëmijet jabin versionet në dryshme, dhe baba i autorit jep version tjetër. Që do të thotë, a kanë qënë fëmijet në makinë kur në natyre është qëlluar ose ja? Pse baba ka dal nga makina dhe në cilën moment që kanë zirë fëmijet dhe ka lënë gruan më në makinë duke justifikuar ripi sigurimi dhe kjo? Pse ka qënë e nevojshme nuk është të në fare që personat që po grabistin të qëllonin me armë vetën drejtë femrës dhe jo drejtë ati? Dhe pse ka pasur në momentin ku babaj fëmijet, ka parë që nëna u godit me armë dhe ata u lërguan, pse mori fëmijët dhe iku dhe pastaj u këthyje kur, kur në radhë preferenciale, është i plagosur i parë që je për të ndimë, makina shko direkt në spital, dhe me nuk vonohesh me, thër... me veprime që ne i quajmë dytësore në vëndjarë. Shumë gjak, dhe shumë gjak të të si për një situatë për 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 për